Kështu që e me shikoj që Rion Veliedje ka dhënë deklarata dhe ka dhënë dhe përgjigje nga pyetjet. Kjo është një çështje, Rion Veliaj është vetofruar. Donte ose dëshiron të bëhet bashkëpunëtor i drejtësisë, përse tani? Shumë me rastin e inceneratorëve. Kjo është një çështje që ka që të paktën ka 2 vite nuk flitet që Erjoni është bashkëpunëtori i drejtësisë. Erjoni do të bëhet është nëse vetë ofrohet, se kështu dje foli me fjalë me superlativa i cilësoi për punën e bashkisë së Tiranës, këtu është punuar kaq mirë dhe kam folur me kolegët e mi të BKH-s se sa mirë në për punën e jashtëzakonshme që ka bërë Bashkia e Tiranës. Dakor, kjo është pjesë e retorikës së tij politike, ndoshta edhe për të irrituar opozitën. Por përse vetë ofrohet tani Erjon Veliaj kur çështë inceneratore kam shumë se 2 vite? Shikom, unë shikoj, unë nuk e shikoj negative edhe pse u vetë ofrua në këtë situatë, që është dosja e në dinamikën e hetimit, me fjalë nuk e shikoj problematike këtë. Jo, ti ishe vetë ofruar më herët e kam fjalën. Ndoshta tani ka filluar edhe pjesa kryesore, të cilën i mendon që është momenti. Kam përshtypjen që e gjithë vorbulla mediatike, i gjithë komunikimi mediatik, i portaleve, i rrjeteve sociale, të cilat e anatemonin, mendoj, me fjalë këtu merë si një opinion dhe vëzhgusi, që për të mbyllur këtë lloj zhurme, ai vetë ofrohet, i bën një kërkesë strukturës posaçme, i bën dhe është në pritje të pranimit të kërkesës për të dhënë deklarata dhe për ato kërkime të cilët ai mendon se e ndihmon dhe hetimin. Pra, organi procedus, struktura e posaçme, i pranon këto lloj reagimesh. Pra, në raste të tilla, këto gjëra pranohen, i pranon procedura penale. Por që pse u afrua tani? Ndoshta tani ai e ndjeu vetë të domosdoshme, nuk besoj se ka një ndonjë indicie që Erjonit i është një person i cili mund të jetë prerë apo mund të pritet ndonjë fletë arresti. Unë nuk besoj, këtë të garantoj. Sepse si është më shumë ka një zhurmë mediatike. Rrjedha e hetimeve do ndryshoj tani me deklaratat që ka dhënë Erjon Veliaj. Mund të merret Erjon Veliaj në hetim? Nuk besoj. Pse? Për të vetëm arsye sepse në qoftë se të gjithë dokumentacionet e personave të cilët janë dhe janë nën hetim, nuk, sepse këta persona që janë nën hetim, që akuzohen për korrupsion dhe favore, po ta shikosh i gjithë korrupsionit të cilët këta janë ndaluar dhe janë futur në, janë në masat rreta sigurisë dhe janë në një hetim para prak themeli, këta persona janë si pasoj e procedurave që ka pasur dikasteri tyre dhe institucioni tyre. Pra, në qofë se në këtë loj linje, kjo loj praktike e zhvilluar brënda një dikasteri, të një drejtorie, ku është ajo drejtor 5D, me një fjalë, në qofë se Erjon Veliaj deri përfshirë në këtë strukturë, atëre normalisht, aty, fani, zoti, Petraj, shiko, kjo është procedura, jo nuk flasim, spaku do të marri me prova, spaku do të marri me letra. Nuk mund të arrestoj se këtu spaku, struktura posoçme, në një fjalë, të gjithë shikojnë si një institucion i cili mund të ngrej akuzë edhe kështu në ajër. Kanë përgjegjësi dhe ata të cilët, sepse në fund fundit, mos shikoni rastin e zotit Berisha. Rasti i zotit Berisha, ajo pjesë e dyshuar se ka kryer atë vepër penale, ajo do u kthehet në bumerang. Pjesa e zotit Berisha. Për sa i përket marrëdhënies së bumerang, domethënë, si do u kthehet bumerang? Unë mendoj që çfarë do lloj gjëje të kërkojnë, nëse janë ato pjesë të kërkimit të personit të dyshuar për ato vepra penale të cilët akuzohet zoti Berisha. Për një firmë akuzohet tani zoti Berisha. Shiko, zoti Berisha ka një vendim kolegjial. Shiko, ka një vendim kolegjial. Dhe në atë VKM ka një grup pune. Grupi punës që ka përgatitur dosjen, në fund është halka e fundit kryeministri. Kryeministri nuk lexon dosjen. Kryeministri nuk shikon se çfarë
janë detyra të përcaktuara nga shkallët e organit që ka kryeministria, të cilat përgatoj të gjitha VKM-t. Po, dakord. Kështu që kjo gjë është, po të flasim se nga ajo firmë është futur në burg zoti Berisha, të gjitha VKM-t mendojmë që ka shkelje, duhet të kalojnë në pjesën e spakut. Pra, janë disa gjëra që duhen parë me këtë këndvështrim. Kështu që marrëdhënia të cilën po flasim tani, që struktura e posaçme duket si një lloj institucioni që i pret letrat çdo kush mund të futet në burg, apo çdo jetë njeriu varet tek ajo strukturë, unë shikoj në këtë pikë